my dad is making it hurt. Mirëmbrëma dhe përshëndetje, miqtë të dashur të emisionit në Zoom. Por i takojmë përsëri edhe këtë të premte me mua Albinën, ku përgjatë këtyre minutave do ju tregojmë rrisit e fundit nga bota e artit, kulturës dhe showbizit. Emisionin si gjithmonë e nisim me falënderimet për ata që kujdesen për veshën dhe dukjen time. Okra Duaman dhe Leonita Murtezi. Në storjen e parë, kam knaqësinë të ju njoftoj që është një personazh që ju e keni kërkuar shumë dhe sigurisht që enkas për juve ne do e sjellim sonte në rubrikën Rrëfim. Është ai Bes Kallaku. Aktor të jeti sukses shumë e shumë vite bagazhë artistike madje numron edhe hite dërisa e provoj veton edhe si këngëtar. Tash e një vit është i angazhuar në Kosherja, e kemi fjallin për Bes Kallakun të cilin e vizituam në klinikën e bashkëshortës së tij Gjensila. Ai na foli për periudhën e udhimeve që e pati së fundmi duke na treguar arsyen pse pushoja gjatë. Ne nuk ishim vetëm për pushime, ne ishim me punë, sepse me datën 4 ishim në koncert në Florida, me datë 5 duhet ishim në New York dhe me datë 6 duhet ishim në Detroit në Michigan. Dhe mami Gjensila tha me që dori viza për Ike-ën, mori dhe Ike-a vizën amerikane, tha ajde po marim dhe vajzën, tha edhe po shfrytëzojmë edhe punë edhe pak pushime. Se me gjithë angazhimet që kemi gjatë gjithë ditës edhe një periudhë gjatë që kemi qenë angazhuar, sidomos direkt pas hapjes klinikës Gjensilës, kishim një lloj nevoje edhe për pak qetësim truni, themi ne nga bubqi. Besi u shpresë se shkoj për të qeni praneshëm në disa data me qenë se masat janë liruar paksa. Por në anën tjetër, thot pa modesti që mërë ftesat të shumta për t'ja argëtuar bashkat detoaret ja shtrojeve shqiptoara. Brenda modestis mund ta them që mund të jem i vetmi humorist që kam kaq shumë ftesa, që ftohem kaq shumë, të paktën sa i përket Shqipërisë. Por duhet ta pranoj që një pjesë të mirë ose si thosh pjesën më të madhe, ose meritën më të madhe të kësaj gjëje, domethënë, e ka fakti që unë u futa në linjen e këngëve, në linjen e parodisë, domethënë, gjë që e cila ngjiti, gjë e cila u pëlqyen nga publiku, po që pati edhe rezultoi edhe e suksesshme, se e kam thënë, e kam stërthënë, do ta them e stërthem prapë, sepse njerëzit ndonjëherë e ngatrojnë që unë nuk jam këngëtar, jam katunar. E kuptuam që nuk është këngëtar, por sipas ti receta e suksesit që njerëzit duan atë shumë qëndron në faktin se bën autoironi me batutat që krijon. E që sigurisht merr simpatinë e masës që përveç humorit ka servirur edhe muzikë. Vjetër, panoramën tonë të jetës. E kur jemi të kënga qipti më i lezat shumë e estradës, Besi dhe Gjensila, patën siel Qelsi i Zamrës, e cila rriti të klikot në mbi 119 milion herë. A do të ketë një bashkëpunim të dytë me styra? Jo, ne kemi bëj duet me Gjensilën. Besoj që ka qenë bashkëpunimi më i frytshëm i mundshëm. Edhe na ky bashkëpunim doli Ajka. Kështu që ky është bashkëpunimi që më i suksesshëm i imi dhe i Gjensilës.
Pastaj nuk është gjendësia aq serioze sa unë që të që të bëj bashkëpunim me mua. Që nga tetori vitit kaluar e deri në mes të muajit shkurt, Big Brother ka qenë emri më i komentuar në të gjitha vendet. Cili është mendimi Besit për këtë reality show? Aja ka vlejtur të shikohet atë shumë apo jo? Unë vazhdoj të kemë rëdhenet e mira me gjithë kënë me cilët kam bashkëpunuar më përpara. Gjithashtu Edin dhe Arbanën e i kemi miq familje. Por Big Brother, të jem shumë i sinqert, pavarësisht nga se cili që do apo s'do që ta pranoj, dhe më thënë, ka pas një impakt të jashtëzakonshëm në shoqërinë shqiptare. Arriti deri aty, që e them me shumë bindje, që të eklipsoj edhe rrjetet sociale, sepse deri para disa kohësh, besoj që askush nuk shkonte në shtëpi për të mbledhur në shtëpi edhe për të parë një emision të caktuar, siç ishte dikur Portokallia për shembull, që njerëzit mbylleshin lokalet, mbylleshin njerëzit në shtëpi dhe në lokale, domethënë shihej vetëm Portokallia, ka qenë koha kur eklipsoi emisioni vetëm që eklipsoi çdo tjetër dhe arriti momenti që Big Brother thiu tabun e rrjeteve sociale dhe riktheu njerëzit përpara ekranit në mënyrë shumë masive. Dhe normalisht si të gjithë katunarët dhe në un jam preks, si të gjithë shqiptarët. Ne falem për programet që kanë impact në shoqëri dhe dihet se bashkë me televizionin dhe produksioni ka fituar nga shikueshmëria që ju ka dhënë ky format. Nëse flasim për fitimin në familjen e vogël të Besit, pandemia ka ndikuar pak duke e ditur që kanë pasur shpenzime jo dhe të planifikuara. Sa ndikoi COVID-19 në zbejën e xhepit të Besit dhe gjensilës? Pa tjetër që ka pas ndikim negativ, sidomos për gjithë artistat, sepse normalisht koncertet janë burimi kryesor i të ardhurave për çdo artist. Besi, çka mësove ti nga karantina? Unë njofta me grunë, se njerëzit martohen edhe në këtë karantinë unë njofta më si që duhe. Në gjithë periudën e karantinës e shfrytëzova duke punuar në projekte, duke shkruar, dhe pastaj patëm një periudhë ku qëndruam aq afër, sepse për shkak të angazhimeve, për shkak të punës, neve gjithmonë na është dashur, domethënë që të jemi pak në distancë me njëri tjetrin edhe të puqemi në shtëpi vetëm në darkë. Ai ishte nga mëngjesi deri në darkë, unë Gjensila edhe Ajka. Dhe në atë periudhë, ne nga që kemi qëndruar në fshat, ishte masi periudha më e bukur e jetës, sepse çdo ditë Ajkën e nxirrja edhe në fshat, edhe jo ke lopa, jo ke delja, jo ke pulat, jo ke viçi. Kështu që unë kam ke vetja ime që nuk mund t'jesh një artist i mirë nëse nuk je i natyrshëm dhe nëse nuk je rritur me natyrën. Muajin e fundit në mediat roz kanë qarkulluar disa lajme që këngëtare Myrtezaj ka shtuar peshë dukshëm. Apo bët Ajka me një motor apo vëlla? Këtë të regon më së miri krye familjari shtëpis. Ju them që është fake, në më thënë. Thjesht kemi shtu peshë, sepse 2 javë, 15 ditë atje vetëm kemi hongër, edhe s'kemi pas angazhim palestral. Të ndalemi pak tek angazhimi momentuali Besit, e që është kosherja. Kosherja është mjaltë, në më thënë. Sinqerisht është mjalt, po mjalt me thumba. Është angazhimi im artistik së bashku me Altinin, me regjizorin që kam nisë karrierën time artistike, që është në Portokalli, edhe deri në kosherën. Më bëhet shumë qefi dhe jam shumë i lumtur që jam pjesë e kosherës për faktin, sepse grupi më i madh dhe 90% më tepër se 90%, 95% e aktorëve janë aktorë të ri, aktorë me potencial të jashtëzakonshëm, aktorë që kanë dëshirën për të punuar, dëshirën për të krijuar. Stafi të këtij programi është shtuar edhe ish-banorja Big Brother Sara Berisha. Besi jap mendimin e tij për blogerën si moderatora. Ju të kam parë
që je kaq shumë i fiksuar me lojrat e telefonit? Dëgjoj këtu, ta dish ti Sara. Jo, Sara është e re, po Sara deri tani më ka ka manit me dëshirën e madhe që ka për të punuar, edhe për të angazhuar, edhe për të avancuar. Dhe më ka bërë shumë përshtypje që nga java e parë në javën e dytë me një sportivitet aq të bukur ka filluar, domethënë që ta bëj edhe publikun për vete, bëj edhe stafin për vete, bëj edhe domethënë edhe koshierin për vete. Kështu që i uroj vetëm suksese, është një sfidë, është një trampolin për Sarën për të ardhmen e saj, domethënë si koshierja, duke pas edhe krah si moderator beskallakun, domethënë. Derisa falem për emisionin në cilin ai jep kontributin e tij, kalojmë tek një temë tjetër. Vitin e fundit në portale pa qarkulluar një lajm që aktori Kallaku dhe ai Mamaçe kanë prishur raportet duke xhelozuar projektet e njëri tjetrit. Për të mbyllur të gjitha gojat e liga, Bez Kallaku e thot një herë për gjithmonë versionin e tij mbi këtë raport. Përgjithsisht mediat, nuk po them shkrimet roz, po mediat dhe portalet normalisht ushqehen me lajme edhe me her pas here, domethënë i jo her pas here, po në më të shumtën e rasteve i domethënë i mbingopin, i shumëfishojnë edhe i mbushin më tepër se sa ç'duhet ose më tepër se sa ç'është e vërteta. Ne kemi i marrëdhënie normale shoqërore me Ormalin, nuk kemi pas ndonjëherë edhe nuk kemi ndaj inat profesional me njëri tjetrin, paktën asunse kam po di që as Ormali s'ka asgjë me mua. Thjesht kemi zgjedhur secili që të punojë. Domethënë që të mos merret me tjerët, mos merret me po të merremi me veten edhe me punët tona. Madje për këtë temë ai shton që një bravo e madhe i shkon të gjithë atyre që marrin guximin të krijojnë diçka nga zero e futën në rreziqe. Nga se sipas ti, atyre u duhet vlerësuar mundi. Bravo i qof secilit që ka zgjedhur të punojë dhe nuk ka zgjedhur faktin që të merret me fjalë ose të merret shif çfarë bën ai, shif si e bën ai. Ti mund ta bësh diçka keq, por unë vlerësoj gjithmonë dikë që merr riskun për të bërë diçka, domethënë ose për të punuar ose për të nxjerr në dritë një projekt të tillë. Mjafto riskun, no risk, no story. Biseda e këndshme vazhdoi edhe për pak minuta, ku Besi na tregoi që i ka gojtë edhe disa skenare që mezi pra të lirot pak nga angazhimet momentale të ketë kohë për të përkushtuar në filma. Ekskluzivisht për në Zoom, a i zbulon disa detaje që publiku më parë nuk i ka ditur. Kam dy skenare që të cilat i kam shkruar, njërin i kam shkruar gjatë pandemisë, tjetrin kam njës të shkruaj tani. Shpresoj që filmin e radhës të xhiroj brenda këtij viti. Domethënë uroj që të shkojë gjithçka mbar për ta finalizuar këtë projekt të radhës. Domethënë normalisht komedi, patjetër që komedi. E përfund, derisa na tha mirupafshim, nuk na la të iknim pa na dhënë dhe një mesazh që duhet patjetër ta mbani në mend. Unë mendoj që dhurata më e madhe që mundet të t'jap Zoti është të bësh tjerët qeshin. Dhe të bësh tjerët qeshin do të thotë në një moment të lumturosh të tjerët. Kështu që gjithmonë jam mirënjohës dhe falënderues Zotit për dhuratën më të madhe që më ka dhënë në jetë, të fal buzëqeshjet tek tjerët. Sepse gjithmonë unë mendoj domethënë sa herë largohet në kjo botë, largohet një humorist dhe kohëve të fundit si në Kosovë, si në Shqipëri kemi pas humbje të figurave që na kanë bërë të qeshim. Më ka ardhur shumë keq dhe më vjen shumë keq sepse kanë qenë një brez të cilët na kanë pasuruar me buzëqeshje, por kanë ikur nga kjo jetë të varfër.